Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Kura naturale që po bën namin, ju nuk do të keni më probleme me kolon dhe bronkitin. Infekcionet virusale e shkaktojnë bronkitin, i cili faktikisht është inflamacioni mushkrive. Për shkak të kësaj gjendje, njerëzit ballafaqohen me koll të vazhdueshme dhe mund të zjas mbi 2 javë. Megjithatë, në vend që të përdorni antibiotikët për shërimin e këtyre sëmundjeve, këtu do të mësoni për ilaçin e mahnitshëm natural që ndihmon organizmin të luftojë sëmundje të ndryshme pa ndonjë efekt të padëshiruar anësor. Përbërësit janë 250 ml qumësht, një luk gjelle gjalp, një luk gjelle mjalt, një gotë të verë të vezës dhe një të katërtën e lugës së gjelës me sot buke. Fillimisht e vloni qumështin dhe e lini të ftojë në temperaturë dhome. Pas kësaj i ashtoni gjalpin dhe mjaltin. I përzini të gjithë përbërësit dhe ja shtoni vezën me sodën e bukës. Ky ilaç është shumë efektiv kundër kollës, bronkitin dhe mund ta përdorin edhe fëmijët. Qumësht dhe sodë buke, ilaçi natyral kundër ftohjes dhe kollës. Soda e bukës është një nga përbërësit fantastik që krahas recetave të gatimit gjen përdorim të veçantë në shumë kura shëruese natyrale. Ne ju sillim një kurë të vjetër me përbërës kryesor sodën e bukës dhe qumshtin për të luftuar kollën dhe fytin e acaruar nga e ftohura por njëkohësisht edhe shëndetin e mirë të stomakut. Duke qenë se po fillon pikërisht periudha kur me uljen e temperaturave, gripi dhe virozat shoqërohen për herë me dhimbje fyti dhe kollë. Dhe kjo është një nga metodat më të mira naturale për të mbrojtur shëndetin nga e ftohura. Kundër kollës, fytit e acaruar dhe problemeve me stomakun. Konsiderohet si metoda më e shpejtë, naturale dhe efikase në lehtësimin e fytit e acaruar dhe të largimit të kollës nga e ftohura. Ai vepron më njëherë duke lehtësuar dhimbjet e fytit dhe duke larguar kollën gjithashtu. Krahas këtij efekti mirëbërës, qumshti i ngrohtë me sodë buke ndihmon sistemin tretës të mirë funksionoj. Kjo kurë rekomandohet që të pihet për 2 javë rresht në muaj çdo mëngjes, para ose pas ushqimit. Më pas, kura ndërpritet dhe mund të përsëritet disa herë në vit. Megjithatë, për personat që kanë probleme me stomakun, rekomandohen që të këshillohen më parë me mjekun. Përgatitja dhe përdorimi. Mjafton të shtoni një lukë kafeje me sodë buke në një gotë me qumësht të ngrohtë. Përzeni dhe më pas konsumojeni. Në rastin e problemeve me fytin dhe kollën, rekomandohet të konsumohet një orë para se të flini. Ndërsa për tretin e mirë dhe shëndetin e stomakut, e një takur rekomandohet të pijet në mëngjes. Si të shëroni kollën me mjalt. Mjalti nuk është vetëm një ëmbëlsues, por edhe një ilaç që përdoret prej shekuish për shëndetin ton në një mënyrë të natyrshme, duke përdorë disa nga vetit e arzakonshme shëruese. Në disa situata, mjalti mund të konsiderohet shumë tepër se vetëm ushqim. Ja disa nga përdorimet e shumta alternative të mjaltit që mund t'ju nevojiten për dhimbjet e fytit, kollës dhe gripit. Shurup për kollën. Nëse po kërkoni një ilaç për të qetësuar kollën, përgatitni një shurup me mjalt dhe uthull molle. Thjesht përzini gjysmë lugë çaji mjalt dhe një gjysmë lugë çaji uthull molle dhe pijeni më njëherë. Mjalt kundër gripit. Një recetë shumë e thjeshtë për të përgatitur në shtëpi kundër gripit është mjalt, limon dhe xhenxhefil. Me këta përbërës ju do të forconi imunitetin.
Përgatitjen mund ta ruani në frigorifer dhe do ta përdorni sa herë që ju nevojitet. Çaj bimor me mjaltë dhe kanell. Çaj bimor nga kanella dhe mjalti është i përshtatshëm, sidomos në rastin e dhimbjeve të fytit. Ky çaj ndihmon në eliminimin e shpejtë të dhimbjes dhe skuqjes së fytit. Mjalti dhe kanella veprojnë në reduktimin e inflamacionit. Bronkiti është inflamacioni mushkrive dhe zakonisht ndodh si pasojë e ndonjë infeksioni virusal, të ftohtë apo grip. Kjo gjendje shëndetësore mund të zgjasë nga disa ditë deri 2 apo 3 javë dhe duke u ndjekur nga një koll e lagësht apo e thatë. Ja dy përgatitje të cilat mund të përdoren kur ke, sidomos një koll të vazhdueshme. Përbërësit janë 250 ml qumësht, një lugë gjelle me gjalpë, një të vertë veze, një lugë gjelle me mjaltë dhe një e katërta e një filxhani me sodë buke. Metoda e përgatitjes. Së pari vloni qumështin dhe lëreni të ftohet në 35 gradë Celsius. Në këtë pikë ju duhet të shtoni gjalpin, mjaltë dhe në fund sodë dhe të vertë veze. Ju duhet ta pini këtë ilaç para se të shkoni në shtrat për të paktën 5 ditë. Kjo recetë është e njohur për të trajtuar bronkitin, fytin dhe kollën e vazhdueshme në fëmijë dhe të rritur. Receta e dytë do t'ju ndihmojë të pastroni mushkrit nga mukusi i depozituar. Përbërësit janë 2 lugë gjelle me ujë, 2 lugë gjelle me vaj ulliri, 2 lugë gjelle me lëng limoni dhe 1 lugë gjelle me mjaltë. Metoda e përgatitjes. Përzieni të gjithë përbërësit dhe pini përzierjen. Ju duhet ta konsumoni këtë pije herët në mëngjes në një stomak bosh për të paktën 5 ditë. Nëse keni probleme me kollën dhe frymarrjen, këto janë disa nga kurat natyrale. Mjalti. Prej shekush mjalti përdore kundër kollës dhe fytit të irrituar. Kolla e thatë luftohet me mjaltë dhe lëngrushi, ose me një gotë gjumësht me mjaltë për para gjumit. Ju mund të përzieni edhe lëng limoni me mjaltë në një gotë me ujtë ngrotë dhe pini dhe në 3 herë në ditë. Farat e linit. Nëse kolla juaj është e përkesuar, hidhni 3 lukë me fara lini në një filxhan me ujë dhe zjeni së bashku. Kur ujtë të nisë të trashet, kulloni dhe lëngun përzieni me 3 lukë lëng limoni dhe mjalti respektivisht. Më pas, sa herë që të keni koll, merrni nga një luk të kësaj përzierje magjike. Xhenxhefili. Për një koll të thatë, zgjidhni xhenxhefilin. Hidhni pak kripë dhe përtypeni për disa minuta. Kolla luftohet edhe me çaj xhenxhefili, që përgatitet duke e zier atë në ujë, derisa pjesa më e madhe e tij të avulloj. Kulloni lëngun, shtoni një lugë mjaltë dhe pini të ngrohtë. Çaj i trumzës. Përgatisni çajin e trumzës duke shtuar 2 lugë me gjethe të shtypura trumze në një çajnik të mbushur me ujë dhe duke e zier për 10 minuta. Pini lëngun e limonit. Merrni një copë limoni, spërkateni me piper të zi dhe krip dhe pini lëngun magjik që ofron një shërim të menjëhershëm. Lëngu i karrotës. Përgatisni lëng të freskët karrote, duke shtrydhur 4 karrota dhe përzieni lëngun me ujë. Këtë lëng duhet ta pini 4 herë në ditë. Bajamet. Merrni një lëng portokalli, shtoni disa lugë me bajame të shtypura ose pluhur dhe pijeni kundër kollës. Çepët. Me çepët mund të bëni një shurup fantastik. Përzieni lëngun e limonit, mjaltin, qepën e grirë dhe zdjeni një tenxhere me ujë të nxehtë për 2 orë. Kulloni lëngun dhe pini një lugë gjelle prej tij çdo 1 orë. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj,
në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!